Tashme vetë se përfundoi semestri i parë dhe shumë student kryesisht mendojnë se si ta kalojnë kohën e lirë deri në afatin e provimeve. Por këtë ngjarje ata kanë menduar ta shënojnë me një parti studentore. Në këtë drejtim ndihmë doli edhe kompania publike e telefonisë Vala, duke udhëruar studentëve nga një numër falas. Në emër të Telekomit Vala, foli menaxheri regional Agron Leshi. Sot, duke i uruar përfundimin e semestrit të parë dimëror të gjithë studentëve dhe studenteve, ne marrim pjesë në sponsorizimin e këtij evenimentit juaj, ne marrim pjesë në shpërndarjen e numrave për ju Vala Trip. Komunikoni për punët, hallet dhe problemet tuaja, për afatet e provimeve, për rezultatet, për ekskursionet, për projektet, për gjithçka që ju preokupon dhe që ju detyron juve në këtë fazë të jetës suaj. E për atmosferë u përkujdes këngëtari Kurab Shaqiri. Ky aktivitet u organizua nga organizata studentore, Bashkimi i Studentëve të Fakultetit Femia Agani. Qëllimi kryesor i këtij parti studentor është rinia të jenë më aktive dhe të jenë sa më me rekreacion. Halila i falenderoi studentët, rektorin e universitetit dhe Telekomin Vala që mbështeten këtë ndej studentore.